Kamomili ndihmon për heqjen e kileve të tepërta. Kjo është një bim nga më të njohurat shëruese e cila që nga lashtësia përdoret për shkak të ndikimeve pozitive dhe të dobishme në trupin ton. Sot gjithmonë më tepër përdoret për trajtimet natyrore dhe problemet e ndryshme. Ajo që ndoshta nuk e kemi ditur është që kamomili mund të na ndihmojë që të dobësohemi më lehtë, më shpejt dhe në mënyrë të balancuar, dhe njëkohësisht të zvoglojmë problemet siç janë dhimbjet akute menstruale, reuma dhe pagjumësia. Megjithatë, mos mendoni që çaji i kamomilit është ilaçi çudibërës për dobësimin. Nuk mund të ekzistojë një gjë e tillë, por mund t'ju shërbej si ndihmës në ushqyerjen e shëndetshme, mënyrën e balancuar të jetesës dhe arritjen e peshës së shëndetshme. I pasur me kalcium, magnez, kalium dhe vitamina A, çaji nga kamomili me të vërtetë mund të jetë aleat i rëndësishëm në dobësim.